Kuqezinë do përballen nesër në mbrëmje me Moldavinë. Fitoria apo barazimi do t'u sigurojë pa diskutim kualifikimin për në Euro 24. Për të diskutuar rreth formacionit dhe skemave që mund të ketë përgatitur trajneri Silvinho, un kam në një lidhje direkte ish futbollistin e njohur të kombëtarjes shqiptare, zotin Rudi Vata. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirë se vjen në Breaking. Atëherë, ndeshja e radhës është me Moldavinë dhe duket se çdo gjë do të shkojë mirë, se edhe barazimi na bën vërtet punë, apo jo? Sigurisht, Shqipëria ka fitu betejë, ka dhe dy betejë shumë të rëndësishme për t'i fitu. Mendoj janë dy betejë që normalisht jo vetëm që do të na ruajnë standardin që kena ndërtu, por do të na rrisin më tepër edhe dëshirën për të arritë gjana më të mëdha në të ardhmen. Një pikë janë të mjaftueshme, matematikisht me një pikë Shqipëria kualifikohet, por mendoj që trajneri, skuadra janë shumë të motivuar me marr maksimumin në këto dy ndeshje, sepse dhe të rëndësia e maksimumit pikëve rritë edhe vlerën e skuadrës, rritë edhe pretendimet për në të ardhmen, dhe mendoj që me kapacitetet që Shqipëria ka dhe me mënyrën se si i ka zhvillu neshit dhe si i ka marrë rezultatet, mendoj që është një Shqipëri gjithmonë rritje, gjithmonë ma kërkuse, gjithmonë ka qëllime për me mbrit prap, jo vetëm mu knaq të puna që kanë bë deri në neshën e fundit. Pra është një grup i kompletum, është një Shqipëri kompakt, është një Shqipëri ma e lirë, më duket ma naturale si Shqipëri, si kur ma parë. Është Shqipëni e bukur. Shqipëri e bukur që me të vërtet e meritojnë ndërimin dhe respektin me punën që kanë bë, me sakrificat e tyne. Deri në këto momente, ato kanë maritu gjdo nërim e gjdo respekt që kanë bë. Si e keni parë për zgjedhjet e trajneri Silvinho? Kanë qenë të durat në gjdo rast? Pa shiko, tani trajneri matët me rezultatet. Dhe normalisht gjdo trajneri nuk mundet me kenë perfekt. Dhe është e pa mujtën me kenë perfekt. Sigurisht që gjdo trajneri mundet edhe me gabu. Është normale, natyrshëm, me gabu natyrshëm, është normale. Me gabu me qëllim, atëherë është e gabume. Unë mendoj që në qovë se Silvinho ka gabu të në një përzjelje, sigurisht që ka gabu thjesht për instikteve tia profesionale. Dhe tjetër gjatë dhe kanë me trajneri në reja, që mendoj që ka ba gabime që i ka ditë që për i banë, i ka ba qëllimshme, me rastin broja mund thona. Me Silvinho është një kombëtare e lirë, pra kanë freedom, kanë liri, skuadra edhe stafi janë të lirë. A është pikërisht fryma që ka krijuar edhe Chelsea i suksesit Silvinhos? Po, në një kombë të vogël, me shumë probleme, ku ekzistojnë shumë rryma negative, po shumë e rëndësishme shpirti i skuadrës. Silvinho ka ndërtu një skuadrë që ka një energji të mirë, mërëna grupit, është një skuadrë që luftojnë gjithë për skuadrën, lujnë gjithë për skuadrën, dhe janë kompakt, pra një komp i vogël me probleme, një komp që ka shumë gjana me regullu, këto janë të punu në nërë profesionale, janë gjithë djemë të rritun, janë gjithë djemë që e kuptojnë vlerën që ka kombi, dhe janë të lanë maksimumin, janë të lanë maksimumin. Kështu që Silvinho ka kenë arkitekti i këti grupit, prapa është një grup i ri, është një grup që po është nërtim e sipër, nuk është një kombëtare kompletume, ka shumë punë me ba, për me mërit në Evropian duhet me regulu disa defekte që janë shfaqë, sepse le kundërshtarët do paraqiten shumë matë fort se kundërshtarët e grupit, por ka kohën e mjaftueshme për me regulu nështë alë në një gabim që ka ba deri në Evropian për me prit, për me pas rezultate dhe matë mira. Nuk është të thanën që kë grup lëtash do tjetë absolut grupi që do tjetë në Evropian, sepse është një periull kohet e gjatë që forma e futbolistit në ishën nga
nga Javana. Kështu që deri atëherë duhet që grupi me kanë i shnetshëm, në që t'jenë gjithë gatshëm, edhe t'u i kanë gjithë gatshëm e të shnetshëm, atëherë edhe energjia është ma e fort dhe Silvinho do marrin ma të miren e grupit. Pra gjithë të lojtarë që nështa nuk janë pjesë e kombëtarës këto momente, dhe në qëshorë mund t'jenë pjesë e rëndësishme e kombëtarës. Duke qënë se Silvinho ka bërë disa gjetje, ka afruar pranë kombëtarës Yasir Asanin, i cili është konsideruar si një nga gjetjet e ti më të mira, pavarësi se një e si lojtar nuk ishte dhënë mundësia që të ishte pjesë e kombëtarës. Kështu mund të ndodhë edhe me talente të tjerë, të cilët luajnë për vende të tjera dhe besoj që duke qenë se e ka këtë aftësi Silvinho për të tërhequr talentet e rinj pranë skuadrës kombëtare, do të bëjë edhe gjetje të tjera deri sa të vi momenti që ne, momenti shumë pritur për gjithë shqiptarët që ta shohim kombëtaren ton në European. Nga ana tjetër, Shqipëria U19 i nisi me humbje kualifikueset e Europianit. Roko Vata, djali juaj, luan në Irlandë. Do doja një koment. Pra është në fushë për Irlandën. Po shiko, Rokos i ka tërkit në dorë Irlanda që në moshën 14 vjeqare. E normalisht Irlanda ja ka hap derën. E dhe për mu, normalisht nuk e di a jeni prind një apo si jeni prind, por si që janë të futbolist, futboli, fillimisht duhet me kuptu që futboli është zanati ma i fështirë që mundet me egzistu. Mësë menojnë kush që mu ba futbolist i niveleve të larta, është e kalajt. Për me lujt futbol, ketë bosh me sakrificën e fërmarjes. Pra të sakrifikosh fërmarjen, jo kuptoni gjithë të fenomene që nolin futbol, edhe i ndjeri Duamena i cili la jetën për futbolin, e lanë fushën e futbolit. Pra futboli ka rrezik shmëri shumë të madhe. Kështu që si fëmi, po të qëj zoti me talent, e po pa të pasion e dëshirë, mu rritë, mu zhvillu, sigurisht që mund është me mri gjanat mira. Pra, Roko ka linë në një vend lirë dhe ka pas mundësin mu kualifiku me lujtë me një shtetë si që është Irlanda, që për mendimin tem, normalisht ishtë ba respekti, është thirë nga një shtetë ku normalisht dominon kultura irlandese në gjithë botën, se po të shikosh edhe presidentat e Amerikës të fillullë me Biden e pastaj me Clinton e me Kennedy, janë irlandez, edhe të keshin pashaport irlandeze, nuk është edhe në një diçka e gabume, kupton? Por fati ti ka kanë që nana ti ka qëllu që është me origjinë irlandeze, dhe Irlanda ka tërkit në derën tonë, edhe ne ja kena hap derën, se nuk kena pasi mi thanë mos hajde, sepse gjysa e gjaku ti... Po nëse në derën tuaj do të trokas Shqipëria? Ju i njini emocionet e çdo të thotë të luash me kombëtaren e vendit tënde, dhe u tënd, kështu që... Unë i njofë gjitha emocionet. Qfarë do t'i thoni të Rokos, nëse do t'i ofroj, do donit që djali juaj të luante një dit me kombëtaren shqiptare? Për kombëtaren shqiptare? Unë jam shqiptar dhe unë vetëm për Shqipërinë mundem me bati fuzdek. Për Irlandën unë kur nuk mundem me bati fuzdek. Kështu që unë kur nuk mundem me shku me u knaq të i pa Irlandën që fiton, sepse nuk është flamur jem, nuk është gjaku jem, nuk është veni jem. Sigurisht që në qofë se vjenaj moment, unë do jem shumë krenar që është ba një ftesë zyrtare serioze, sepse çdo gjë është e rëndësishme me kenë e menume seriosisht. Dhe prej momentit që Roku do arrin me mrit në këto nivele, unë do jem shumë krenar. Por, për me mrit, për mu akseptu në një vend si që Shqipëria, menoj që Roku duhet me mrit nivellet e pëthuj se me keni pa diskutushëm, sepse po ishe i diskutushëm, është shumë shtirë me lujtë futbol nivele nalta. Kjo kombëtare që
ekziston sot është me shumë futbolista të talentum dhe me shumë futbolista që janë të ndjem nanash e babash. E lonë duke kanë prind, kanë përgjithsin teme, Milan Rokus këshilën matë mirë. Dhe prej momentit që dikush e shikon Rokun që ka cilësit e mjaftushme me kanë i nevojshëm për ekipin kombëtar shqiptar, unë shumë i privilegjum e shumë krenar kisha mundi, sepse kjo është një arritje me pas ti mundësin me të afru vendi që ti ke kanë kapiten për përthuj se 6-7 vjetë ke përfatsu vendin tanë në arenën nërkombëtare, në kohët matë fështira që ka pas për yulla tranzitore e Shqipërisë, të shohësh djalin po. Dhe jam shumë i lumtur me mujt me mrit Roko deri në ditë kur tërkasin dikush në derën tonë edhe të na bëjnë atë ftesë. Por deri në ato momente që ne nuk jena pra zyrtarisht, është me diskutu si tush, është me diskutu pa baza. Ka shumë njerëz që kanë imaginatat e tyne edhe ka shumë njerëz që kanë dëshirën me folë si mas dëshirave dhe urekseve tyne, por ka dhe shumë njerëz që për mendimin tem, edhe nuk e kanë dëshirë që tjetë Roko pjesë e kombëtare shqiptare, pa mbarësisht se mundën me bërë dëshirë aty. Gjithsesi ne urojmë këtë. Ne urojmë këtë. Reale, mendoj që nuk është që Roko tjetë aty, por gjithsesi Zoti mendoj që i ka lanë gjithkuj atë që Zoti e ka vendosur me Allan, edhe Zoti ta ka bërë rrugën e lulltimin tantim, nuk mundet kërkosh me ta prish. Kështu që duhet me bërë shumë kilometra me mrit nivelet ku janë këto futbolistat shqiptar sot, dhe duhet një mentalitet jashtëzakonisht profesional për me përfaqësu vendin nivelet larta. Zoti që... Vata, ne urojmë shumë suksese Rokos në rrugën e tij. Dhe urojmë që ajo ftesa të vi sa më shpejt edhe ta shohim duke luajtur për skuadrën kuqezi, ndërkohë që nga ana tjetër i urojmë fitoren në ndeshjen e radhës edhe kombëtares tonë, presim me padurim ta shohim në European. Dhe me këtë urim për skuadrën tonë të zemrës, për kombëtaren shqiptare, ne mbyllim këtë transmetim për sot bashk. Nesër do të shihemi sërish në orën 9:00 të mëngjesit, kalofshi sa më mirë.